me ishtë Zotit do desha të lezojmë diçka nga fjala e Perëndisë. Jemi në faqen 225 në letra drejtuar Efesianëve. Letra drejtuar Efesianëve do të lezojmë në kapitullin e 4, vlezër. E do të lexojmë nga vargu 17. Efesianët 225 faqja, kapitulli 4, e do të lexojmë nga vargu 17. Këtë pra po dëshmoj në Zotin, të mos ecni me si po ecin ende jo ebrejt e tjerë në kotësinë e mendjes tyre. Të errësuar në mendje, të shkëputur nga jeta e Perëndisë, për shkak të padijes që është ndër ta dhe ngurtësimit të zemrës së tyre. Ata duke u bërë të pandjeshëm, edhe në veten në çturje, duke kryer çdo papastërti me lakmi të pangopur. Por ju nuk e keni njohur kështu Krishtin. Në qoftë se keni dëgjuar atë dhe keni qenë të mësuar në të sipas së vërtetës që është në Krishtin. Që të zhvisheni përsa i takon sjelljes së mëparshme nga njeriu i vjetër, që korruptohet me anë të lakmive të gënjeshtrës, dhe të përtërijeni në frymën e mendjes tuaj, dhe të visheni me njeriu në ri, të krijuar sipas Perëndisë në drejtësinë dhe shenjtërinë së vërtetës. Prandaj, duke e lënë më njanë gënjeshtrën, se cili ti thot të vërtetën të afërmit të vetë, sepse jemi gjymtyrë njeri me tjetrin. Amen. Zemroni dhe mos më katoni, djeli të mos perëndojë mbi inatin tuaj, dhe mos i jepni vend djallit. A i që vithë le të mos vjedhë me, por më tepër të mundohet duke bërë ndonjë punë të mirë me duart e veta, që të ketë t'i japë diçka ati që ka nevojë. Asnjë fjale keqe le të mos dalë nga goja juaj, por ajo që është e mirë për ndërtim si pas nevojës, që t'ju japë hirë atyre që t'gjojnë. Dhe mos e trishtoni frymën e shenjtë të Perëndisë, me të cilën u vullosët për ditën e shpengimit. Le të flaket larkë jush çdo idhërim, zemrim, inat, trazirë dhe shpifje me çdo ligësi. Por jini të mirë dhe të mëshirshëm njëri me tjetrin, duke falur njëri tjetrin, sikurse edhe Perëndia ju ka falur në Krishtin. Bëhuni pra imitues të Perëndisë si bijë shumë të dashur. Amin. E falenderojmë Zotin vlezër për fjallën që Zotin a jep. Apostulli Paul dërgon letër kishës në Efes. Vlezër dhe mëson se si duhet të jenë njerëzit e Perëndisë, si duhet të ecin në jetën e tyre ata që vërtet e duan Perëndinë. I mëson motra dhe vlezër, aleluja, sepse diçka ka ndodhur dhe letra vjen si nevojë e një diçkaje që ka ndodhur në kishë. E falenderojmë Perëndinë. Po çfarë ka ndodhur, motra dhe vlezër, në një kishë ku të gjithë vinë për lavdinë e Perëndisë,
ku të gjithë vinë dhe i lutën Zotit, ku të gjithë bëjnë vullnetin e Perëndisë. Dhe këtu thotë vëllezër, këtë pra po dëshmojnë Zotin, të mos ecni me, shikoni me vëmendje vëllezër se çfarë porosi i jep apostolli Paul kishës, të mos ecni me, si po ecin ende jo ebrejt e tjerë në kotësinë e mendjes tyre. Boll me, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, ashtu si që ecin bota, ashtu si që mendojnë bota, ashtu si që ecin njerëzit, motra dhe vëllezër, që na rrethojnë, ju nuk do të ecni ashtu. Pse nuk duhet të ecim ne, motra dhe vëllezër, ashtu si që ecin të tjerët, si gjithë të tjerët? Sepse Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja, na ka zgjedhur, na ka thirrur të gjithëve, nuk e njihnim njëri tjetrin, por Zoti na mblodhi të gjithëve, lavdi emrit të shenjtë. Na ka thirrur të jemi bijë të Perëndisë, na ka çliruar, motra dhe vëllezër, nga veset tona, nga problemet tona që ne kishim në këtë botë. Kemi parë dorën e Zotit në jetën tonë, se si Zoti vepron, motra dhe vëllezër, ditë për ditë. Se si Zoti na flet ditë për ditë, vëllezër, aleluja. E falenderojmë Perëndinë. Dhe nuk jemi si gjithë të tjerët, thot Zoti, ju që vini adhuroni Perëndinë, ju që doni Zotin. Nuk jemi njësoj, motra dhe vëllezër, aleluja. Pse? Sepse ne e duam Zotin. Duam të bëhet vullneti i Perëndisë, por thot keni kujdes, mos ecni siç ecin të tjerët. Duhet ta kontrollojmë veten, vëllezër, dhe të mos bijem në këtë gratskë ku ishim më përpara në rrugën tonë të mëparshme. Dhe pse thot? Është kotësi e mendjes së tyre. Është një kotësi, thot motra dhe vëllezër, kur njeriu nuk di se çfarë bën. Kur njeriu ecën, motra dhe vëllezër, ashtu si që ecën bota, nuk kupton, motra dhe vëllezër, përse është thirrur. Nuk kupton çfarë do Zoti në mua, pse Zoti më thirri mua. Zoti thotë, bijtë e mi, thotë, dërgoj, thotë, të vetëm lindurin mirë Jezus Krishtin, që të gjithë njerëzit që do të pranojnë si flijim, motra dhe vëllezër, aleluja, që Perëndia bëri për të hequr mëkatin e njerëzve, të keni jetë të përjetshme. Ky është vullneti i Perëndis dhe dëshira e Perëndis, prandaj thotë Perëndia e deshi ka që shumë botën, motra dhe vëllezër, sa dërgoj të vetëm lindurin birë Jezus Krishtin, që njeriu të shpëtohet në përmjet ti. Lavdi emrit të shenjtë. Ju thotë që Zoti ju thiri që vërtet e doni Perëndinë, dhe patë në jetën tuaj se si Zoti ju çlironte nga të gjitha gjërat që ishit lidhur, ishim lidhur vetë, motra dhe vëllezër, i ligu në kotësinë e mendjes tonë, po si gjithë të tjerët, kështu thoshim edhe ne, po ku të vend të tërë do të vëmë edhe ne, po shtë ndodhme të tërë do të ndodhë edhe me ne. Dhe Zoti tha, birim, duke parë në zemrën tënde, motra ime, vllaim, të thiri dhe tha, më do mua, do të ndryshosh. Dhe ne, Zotit, i kemi thirrur në probleme, në momente të vështira, vëllezër, të jetës tonë. Dhe ai erdhi, tha, do të të shpëtoj nga kjo gjendje. Dhe ne i thirrëm, po, Zot, duam, Zot. Dhe që në momentin që ne e pranuam që ai të veproj në jetën tonë, filloi jeta jonë të ndryshojë dhe po largoheshin dalë nga dalë veset tona, dëshirat që ne kishim. I pamë, motra dhe vëllezër, që ishin kotësi. Qëfar benja më përpara? Qëfar me donja më përpara? Si ecja më përpara?
Zoti na zbuloj motra dhe vlezër të vërteta, se si duhet të ecë njeriu dhe përse duhet të mendoj njeriu motra dhe vlezër, lavdi e emri të shenjë. Mos ecni me ju që keni pranuar Zotin, që Zoti ka vepruar në ju me fuqi të madhe në kotësinë e mendjes së tyre, ashtu siç ecin ata. Nuk ka më vend, motra dhe vlezër, të jemi një me botën, ne që vimë dhe adhurojmë emrin e Perëndisë. Pse, motra dhe vlezër, nuk ka më vend? Sepse Zoti erdhi në ne, na zgjodhi ne, na dha fuqi, motra dhe vlezër, na dha frymën e shenjtë që njerëzit të shohin këtë dritë. Këtë dritë që është në ne. Kush është kjo dritë, motra dhe vlezër, aleluja? Si mund të dritëshojmë ne në këtë botë që na rrethon, në familjen tonë, në njerëzit ku jemi? Mund të dritëshojmë me sjelljen tonë, motra dhe vlezër, aleluja? Atë që Zoti ka vënë në jetën tonë, mos gënjetot Zoti, mos mashtro, duajni njerëzit, lutuni për njerëzit, motra dhe vlezër, aleluja. Këtë na mëson Zoti dhe ne kemi pranuar, motra dhe vlezër, pikrisht të gjë, dhe kjo reflekton në të tjerët. Nëse të tjerët duan njerëzit që i duan, ju thot duani ata që nuk ju duan. E falenderojmë Perëndinë. Po si mundet, motra dhe vlezër, të duam ata që nuk na duan? Dhe Zoti thotë, sepse unë banoj në ju, Zoti erdhi, motra dhe vlezër, sepse e deshi botën dhe dha veten e vetë, motra dhe vlezër, si flijim, lavdi e emri të shenjë. Jo se ne e donim, ne nuk e donim, motra dhe vlezër, aleluja, sepse ishim në mëkat, por a i na deshi ne i pari dhe erdhi na zgjodhi, na çliroi nga mëkati dhe tani na mban, motra dhe vlezër, në praninë e tij. Na udhëheq, thot, motra dhe vlezër, sepse a i thot bariu ynë deni pari dhe udhëheq tufën, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndinë. Dhe ne si shembull që kemi Jezus Krishtin, ecim pas tij, motra dhe vlezër, dhe kjo është rruga që Perëndia kërkon të na mësoj. Në këtë botë do të keni vështirësi, sepse kjo botë e tillë është, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk ka paqe në këtë botë, vlezër. Nuk ka dashuri në këtë botë, motra dhe vlezër, aleluja. Po e shohim se si po katandiset bota, se në gjendje është bota, motra dhe vlezër. Ne po i shohim këto gjëra. E falenderojmë Perëndinë. Prandaj thot Zoti, juve ju nxorra nga kjo botë. Ju nxorra, thot, motra dhe vlezër, nga kjo botë. Lavdi emrit të shenjtë. Pse, motra dhe vlezër, që të mos ecim me në kotësinë e mendjes, motra dhe vlezër, aleluja, ashtu si qishim më përpara, pa ditur se ku shkojmë, kurse tani rruga është Jezus Krishti, motra dhe vlezër, aleluja, që erdhi na tregoi. Kjo është rruga jonë dhe ecim si pas vullnetit të Perëndisë. E falenderojmë Perëndinë, vlezër, aleluja. Si ishin, motra dhe vlezër, do të rësuar në mendje? Nuk ishin të qartë, motra dhe vlezër, se si duhet të vepronin, të rësuar në mendje. E rësir ishte, do të, motra dhe vlezër, nuk kuptoni se çfarë po benin. E imaginoni çdo të thotë, e rësir, vlezër. E rësirë që nuk di se ku do të përplasesh, se kush do të dalë për para, nuk di ku shkon. Kshu ishim më për para, modra dhe vlezër, lavdi e emri të shenjë, dhe të shkëputur nga jeta e Perëndisë. Të shkëputur, motra dhe vlezër, nga Perëndisot, njerëzit po t'i pyesësh, që t'i gjithë thonë, po, ka Zot, e duam Zotin, motra dhe vlezër, por çfarë janë? Të shkëputur nga Perëndia, nuk ecin si pas vullnetit të Perëndisë, vlezër, dhe Zoti këte meri në ne, në api sytë, më falim, vlezër, në api sytë që ne të shohim dhe të ecim në rrugën që na ka vënë përpara Zoti, motra dhe vlezër. Kurse njerëzit nuk e kanë gjetur akoma këtë rrugë, të shkëputur nga Perëndia, thot, motra dhe vlezër, nga jeta e Perëndisë, nga jeta që kërkon Zoti të bëjmë ne.
Këtu janë të shkëputur nga kjo jetë motra dhe vëllezër. Lavdi emri dhe shenjë. Me gjithë se tonë e duam Perëndinë. Me gjithë se motra dhe vëllezër të gjithë flasin për Zotin dhe e kërkojnë Zotin. Asnjë nuk ecën sipas vullnetit të Perëndisë. Lavdi emri dhe shenjë. Dhe Zoti prandaj na ka thirrur të na mësojë si duhet të ecim në këtë rrugë motra dhe vëllezër. Cila është kjo rrugë? Na hapi sytë të shohim. E falenderojmë Perëndinë. Dhe thotë, për shkak thotë të padijes që është në ta, prandaj ecnin pa Perëndinë motra dhe vëllezër, sepse nuk dinin. Për shkak të padijes. Kështu na i lanë të parët tanë, shumë dëgjojmë motra dhe. E po kjo është tradita jonë, si të bëjmë të ndryshojmë? Për shkak të padijes së tyre, ata ecnin pa Perëndinë, thotë motra dhe vëllezër, dhe thotë, dhe ngurtësimi të zemrës së tyre, jo vetëm për shkak të padijes, por edhe ngurtësimi të zemrës, që nuk pranonte motra dhe vëllezër një mësim tjetër, se mirë jemi në padije, por kur të thuhet se çfarë duhet të bësh, nuk e pranojmë, pse? Sepse zemra jonë është ngurtësuar. Është ngurtësuar dhe nuk pranon asnjë gjë tjetër, motra dhe vëllezër. Nuk është e ndjeshme në fjalën e Perëndisë që të vjen dhe të thotë dikush, Jezus Krishti erdhi dhe u kryqëzua për ty, që ti të jetosh, që ti të kesh jetë të përjetshme, lavdi emri të shenjtë. Dhe ngurtësimi i zemrës kjo është, nuk e pranojmë motra dhe vëllezër. Por Jezus Krishti erdhi si ilaç motra dhe vëllezër që shëron njeriu, e çliron njeriu nga mëkati. Dhe ti nuk e pranon. E falenderojmë Perëndinë. E imagjinoni një njerëz motra dhe vëllezër të sëmurë që doktori i thotë, "Ky është ilaçi që të shëron." Dhe ti thua, "U këtë nuk e pi." Dhe ku është faji i doktorit motra dhe vëllezër kur ti vetë nuk e pranon ilaçin për të shëruar? Ku është faji i Perëndisë vëllezër, aleluja, që gjithë thonë ku është Perëndia? Nuk shikon Perëndia se si është katandisur bota, shikoi njerëzit si janë, ku është Perëndia? Dhe Perëndia thotë, e dërgoi ilaçin për botën motra dhe vëllezër, që bota të shërohet, që bota të çlirohet nga mëkati, por njerëzit nuk e pranuan këtë ilaç motra dhe vëllezër që e kishte emrin Jezu Krisht. Prandaj është në këtë ditë motra dhe vëllezër, në këtë gjendje bota që na rreton, sepse po ta kishin pranuar që të gjithë Jezus Krishtin motra dhe vëllezër, do të kishte ndryshuar gjithçka. Por thot, ata që e pranuan, Zoti i ndryshoi dhe i bëri bijë të Perëndisë motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe Zoti është me ta, dhe Zoti i udhëheq motra dhe vëllezër. E falenderojmë Zotin. Ata thotë, fletë për njerëzit e tjerë, motra dhe vëllezër, duke u bërë të pandishëm, sepse ka një zemër të ngurtësuar dhe nuk pranojnë fjallën e Perëndisë, duke u bërë të pandishëm në gjërat e Perëndisë, e dha në veten në çturje. A nuk shohë, vëllezër, këtë çturje të madhe që ka zaptuar gjithandej? A nuk shohim një çturje të tillë? Më thoni vëllezër, kështu ishte për para 50 vjetësh? Jo, motra dhe vëllezër, nuk ishte kështu. Por sa vjen dhe po shtohet, e dha në vete në çturje, thotë. Shikoni, gjëja më e dashur e Perëndisë vëllezër është familja. Amin. E falenderojmë Zotin. Kurse sot po shohim që nuk ka më familje vëllezër, aleluja, nuk po ndërtohet mbi këtë bazë motra dhe vëllezër, por po ndërtohet mbi baza interesi. Amin. E dua për këtë gjë motra dhe vëllezër të më japë këtë, ti marr këtë dhe është bërë. Njerëzit në kohët e fundit, thot Perëndia, do të jenë lakmues, parash motra dhe vëllezër. Nuk do të ketë më dashurimin midis tyre, por interesa, dhe kjo është bota që është shkatruar nga këto gjëra motra dhe vëllezër, aleluja. Kurse Perëndia është dashuri,
ai që ka perëndinë në zemër, motra dhe vlezër, aleluja, ka dashuri. Dhe Zoti na mblodhi të gjithë me vlezër, aleluja, që ne ta njohim, ta shohim dhe të jetojmë me këtë dashuri, vlezër. E falenderojmë perëndinë. E dhanëve të në tyre në qësurje, thotë, ata që ishin të pandjeshëm në fjallën e Perëndis dhe nuk pranuan, duke kryer çdo papastërti, çdo papastërti, thotë motra dhe vlezër, aleluja. E po s'ka gjë, se bashkijetojnë në të dy, asë një gjë nuk ka, motra dhe vlezër, aleluja, dëgjojmë sot. Kanë evoluar kohët, janë bërë kohë moderne tani, ju jeni prapa botës, ju ecni akoma si që moti, motra dhe vlezër, aleluja, thonë njerëzit, por bota ka ndryshuar, nuk ka gjë, se bashkë jetojnë, të njihen me njeri tjetrin, motra dhe vlezër, nuk ishte më përpara, nuk ishte më përpara kështu, vlezër, aleluja, por sot është bërë, modë, motra dhe vlezër, aleluja, bashkijetesa. Është bërë modë, po jo vetëm bashkijetesa, vlezër, aleluja. Por çfarë po bëhet? E zhytën veten thot në papastërti. A i shikoni, vlezër, se çfarë po ndodhë sot? Në kuvend, thot, motra dhe vlezër, aleluja, në për parlamentet të ndryshme, po vendosin, motra dhe vlezër, bashkijetesën burë me burë, grua me grua, motra dhe vlezër, aleluja. Jo vetëm kjo, por të mundet të rritin edhe fëmijë, dhe ai fëmijë që do të rritet, motra dhe vlezër, me dy bura në shtëpi, kur ta pyesin fëmijët për jashtë, çfarë do t'ju thotë, motra dhe vlezër, aleluja. Kjo është nëna time. Si do t'i paraqitë burin, motra dhe vlezër? Kjo është nëna time. Si do t'i thotë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe çfarë po bëhet? A nuk po shkatërohet gjithçka e mirë, motra dhe vlezër? Dhe në sytë e Perëndisë të gjitha këto, me lakmi të pangopur, thot, motra dhe vlezër, ata njerëz që u larguan nga Perëndia, lakmi të pangopur, thot, nuk ngopen asnjëherë, motra dhe vlezër, aleluja, nuk mendojnë asnjëherë, motra dhe vlezër, për tjetrin, por vetëm për veten e tyre. Amen. Por ju drejtohet të gjithë bijve të Perëndisë, motra dhe vlezër, ata që i duan vërtet Zotin. Nuk e keni njohur kështu Krishtin. Nuk e njohëm kështu Krishtin ne, vlezër, aleluja. Ne njohëm një Zot, motra dhe vlezër, aleluja, që erdhi për mëkatet tonë, që na ushqeu, motra dhe vlezër, aleluja, që na dha, motra dhe vlezër, gjithçka kishte, lavdi emrit të Shenjtë, që të paralizuarit i ngriti, motra dhe vlezër, aleluja, që të varfërit i ushqeu, motra dhe vlezër, lavdi emrit të Shenjtë, që të verbërve ju dha sy, motra dhe vlezër, aleluja, që të vdekurit i ngriti, motra dhe vlezër, aleluja, këtë Jezus Krist njohëm ne, motra dhe vlezër, që erdhi të na çliroi dhe ne, dhe të na japë dhe ne, motra dhe vlezër, jetë të përjetshme, lavdi emrit të Shenjtë. Dhe thotë, në qoftë se keni dëgjuar atë dhe e keni qenë të mësuar në të sipas së vërtetës që është në Jezusin, që të zhvisheni. Shikoni me vëmendje, vlezër, se çfarë na mëson. Përsa i takon sjellje së më parshme, të zhvisheni, thot, motra dhe vlezër, nga ato gjëra që bënit më përpara, nga ato dëshira që kishit më përpara, nëse ka zënë vend përsëri në ty, motra ime, vllajim, aleluja, shko në Zot, lutju Zotit dhe Zotit do të të çliroje nga kjo gjë, zhvishuni nga gjërat e më parshme. Për çfarë arsye na mëson, motra dhe vlezër, që ne të mos jemi në ato gjëra që ishim më përpara? Të zhvisheni do të nga njeriu i vjetër, që korruptohet me anë të lakmisë dhe gënjeshtrës, dhe të përtërieni në frymën e mendjes suaj, dhe të visheni me njeriu në ri,
Një krijesë të re do Zoti motra dhe vëllezër, aleluja. Të krijuar sipas Perëndisë, në drejtësinë dhe në shenjtërinë së vërtetës, thot. Lavdi emrit të Shenjtë. Këtë krijesë kërkon Zoti motra dhe vëllezër, aleluja, që do të bëhet vetëm nëse do të qëndrojmë në Zoti ynë, motra dhe vëllezër, aleluja. Këtë kërkon Zoti, ne shohim në fjalën e Perëndisë, sepse fjala e Perëndisë është pasqyra jonë, motra dhe vëllezër, dhe kontrollojmë veten dhe themi, këtë nuk e pëlqen Zoti që kam unë. Atëre, do shkoj dhe do ta heq. Nëse nuk mundem, do shkoj dhe do t'i lutem Perëndisën dhe do t'i them, Zot, të lutem pastrom nga kjo gjë. Unë nuk mundem, por ti mundesh, Zot, aleluja. Vepro në mua, Zot. Unë nuk e dua, por dua që të ma heqësh ti, Zot, aleluja. Nuk dua që ta mbaj këtë gjë që më largon prej teje. Ky është, motra dhe vëllezër, një krijesë e re që Zoti kërkon ta shenjtërojë. Duke hequr gjërat e vjetra dhe duke mveshur gjërat e reja, motra dhe vëllezër, që janë dashuria, mirësia, motra dhe vëllezër, vetkontrolli, durimi, zemërbutësia, të gjitha këto janë veshja e të Krishterit. E falenderojmë Perëndimin. Prandaj thotë, duke e lënë më njanë gënjeshtrën, se cili ti thot të vërtetën të afërmit të vetë. Duke e lënë më njanë gënjeshtrën, nuk ka vend për mua gënjeshtra. Pse, motra dhe vëllezër? Sepse vetë fjala e Perëndisë thot, gënjeshtarët nuk do të hynë në mbretërinë e Perëndisë. Prandaj na mëson, lëreni gënjeshtrën, vëllezër, aleluja. Nuk është për ne gënjeshtra. Thuaj të vërtetën ashtu siç është. Po ti them të vërtetën, do mërzitet, po motra ime. Sot do të mërzitet, por nesër do të shohësh që do të japë një fryt shumë të mirë. Çdo pemë që krastitet, motra dhe vëllezër, aleluja, lëshon një lëng dhe qan aty ku pritet, gjersa të mbyllet ajo plagë, por ama kur të vi ora, do të sjellë fryt shumë të mirë, motra dhe vëllezër, dhe do të jetë i pëlqyer ai fryt. Lavdi emrit të Shenjtë. Po ta lësh pa prerë, edhe fryt nuk do të sjellë dhe do të shkojë gatdoi, motra dhe vëllezër, aleluja. Kurse duke e krastitur, që do të thotë duke hequr nga vetja ato gjëra që janë të papëlqyera në sytë e Perëndisë, ne do sjellim fryte, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe njerëzit do t'i shikojnë këto fryte dhe do thonë, vërtet janë nga Perëndia. E falenderojmë Perëndinë, vëllezër, aleluja. Se cili ti thotë të vërtetën të afërmit të vetë, sepse jemi gjymtyrë njeri me tjetrin. Të vërtetën të afërmit të vetë, sepse ne jemi gjymtyrë njeri me tjetrin, motra dhe vëllezër. Kaq të lidhur me njeri tjetrin, thotë Zoti na ka bërë të gjithëve, sa të jemi gjymtyrë, ashtu si gjymtyrët në një trup që funksionojnë dhe veprojnë për të mirën e të gjithë trupit, motra dhe vëllezër, kështu dhe ne duhet të funksionojmë dhe të veprojmë për të mirën e trupit, motra dhe vëllezër, që është kisha e Perëndisë. E falenderojmë Zotin, vëllezër, aleluja. Zemëroni dhe mos më katoni. Ndodh për momentin, thot motra dhe vëllezër, aleluja, që të lëndohesh. Ndodh që të dëgjosh diçka dhe nuk të pëlqen, thot motra dhe vëllezër, aleluja, dhe zemërohesh për momentin, motra dhe vëllezër. Por thot mos më kato, që do thot mos ure. Mos mendo si ti bësh keq ati që të foli, motra dhe vëllezër, aleluja. Shko si do të pak më poshtë. Djeli të mos perëndojë të të mbi natin tuaj. Do me dhe në kjo zemrim të kalojë shumë shpejto. Mos qëndrojë në ty, sepse do prodhojë më katë pasaj. Nëse qëndronë zemrimi brënda te, do prodhojë më katë dhe më katë i do të qojë në vdekje. Pra ndaj të të djeli, motra dhe vëllezër, të mos perëndojë për para se të largohet i natin nga ty. Lavdi emri të Shenjtë. Sa më shpejt, thot motra dhe vëllezër, çlirohu nga kjo gjë, nga ky inat, sepse të fyehu. Po, motra dhe vëllezër, do të fyeheni, thot Zoti, do të poshtëroheni, do të shaheni nga kjo botë, por ju lutuni për ta, thot.
Ashtu si Zoti ynë, motra dhe vlezër, na dha shembullin e vet, o atë, fali, sepse nuk din ç'bëj. E falenderojmë Perëndin, vlezër, aleluja. Dhe mos i jepni vend djallit, thot motra dhe vlezër, që të veproje, e shikon si të tha, e shikon qarë dashuri ka, të fyu ty, të foli keq ty, ti që i ke bërë të gjitha ato gjera, dhe fillon të të veru urrejtje për te, që ti të mos kesh motra dhe vlezër, asnjë lloj lidhje me te, që ti t'i vesh kufi motra dhe vlezër, aleluja. Ky është i ligu që vjen dhe përshpërim në vesh. Shporet motra dhe vlezër satanin, lavdi emrit të shajt. Po flisnim dje me të rinjtën, e falenderojmë Perëndimin. Dhe e dini çfarë ishte gjëja më e bukur që Zoti na mësoi, motra dhe vlezër. Kur ne i kërkojmë të falur prindërve, kur ne i kërkojmë të falur dhe bindemi, motra dhe vlezër, në prindrit, e dini çfarë kemi bërë? E kemi goditur në lule të ballit, motra dhe vlezër, djallin. E falenderojmë Perëndimin. I kemi të nëshporu satana. Pse? Sepse fjala e Perëndis të t'i jemi bindu. E falenderojmë Perëndin. Zoti në mëson bindjen, vlezër, aleluja. T'i jemi të bindu në fjallën e Perëndise. I ligu do vitët të thotë, po ty të tha, po shumë gjera, motra dhe vlezër, qëfar të bëjë që të ngrere egoizmin tëndë, mishorë. Por që t'i jeshi për ullur ashtu si çdo Perëndia, që ti thua shporu satana, shko ullu në gjunje dhe thua i falë muat, falë muat sepse gabova, nuk fola mirë o Zot, aleluja, në këti gje, kjo është lufta jonë, motra dhe vlezër, kështu e kemi goditur të ligu, e falenderojmë Perëndimin. Prandaj Zoti na mëson, motra dhe vlezër, aleluja, të falim gjithmonë, të duam, motra dhe vlezër, aleluja, lavdi emri të shetë. A i që vithë le të mos vjedhme, por më te për të mundohet duke e bërë ndo një pun të mirë me duart e veta, që të ketë t'i japë diçka ati që ka nevoj. Shikoni, jo për vetën e vetë, thotë, por a i që vithë të mos vjedhme, por të bëj një punë, thotë motra dhe vlezër, me duart e veta, që të mundet të ndimoj t'i ke që nuk ka. E falenderojmë Perëndinë. Shku qëfar mësimesh na jemë Zoti? Shpesher mendja jonë nuk i gëtit do të motra dhe mund të punoj dhe të ajë tjetri, të japë tjetri. Kurse Zoti na mëson motra dhe vlezër, aleluja, është kënaqësi të japësh më shumë. E falenderojmë Perëndin. Asnjë fjale keqe le të mos dalë nga goja juaj. Por ajo që është e mirë për ndërtim si pas nevojës, që t'ju japë hirë atyre që e dëgjojnë. Asnjë fjalë e keqe do të mos dalë nga goja juaj, të mos shani, motra dhe vlezër, thotë. Mos dalë fjalë e keqe nga goja juaj, por ajo që të dalë, ta ndërtoj tjetrin. Të thotë qarë njërës janë, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Që të duket, motra dhe vlezër, Zoti që banon në ne. Përse e bëjmë, motra dhe vlezër, të gjithë këte? Sepse duam t'i pëlqejmë Perëndisë, lavdi emri të shenjë, duam t'i qëndrojmë në Zoti ynë, motra dhe vlezër, dhe Zoti do t'i qëndrojmë në ne. Lavdi emri të shenjë, dhe ai do t'na udhëzojë, motra dhe vlezër, dhe do t'na drejtojë. Qëndroni në fjallën time, dhe unë do t'i qëndroj në ju, do të Zoti. Lavdi emri të shenjë, vlezër, aleluja. Dhe mos e trishtoni frymën e shenjtë të Perëndisë, me të cilën u ulosët për ditën e shpengimit. Mos e trishtoni, motra dhe vlezër, frymën e shenjtë që Perëndia ju ka dhenë. Zoti tha nuk do t'ju lë vetëm, por do t'ju dërgoj ngushëlluesin, frymën e shenjtë, motra dhe vlezër, aleluja, që do t'i jetë përgjithmonë në ju. Dhe këtu thotë, mos e trishtoni frymën e shenjtë që banon në ju, sepse është për ditën e shpengimit tonë, motra dhe vlezër, aleluja. Si ta trishtojmë, si mund ta trishtojmë fryma e shenjtë e Perëndisë që banon brenda nesh, vlezër? Trishtohet me sjelljen tonë. Trishtohet nëse ne gënjejmë, motra dhe vlezër. Trishtohet nëse ne urrejmë.
Trishtohet, motra dhe vlezër, nëse ne nuk falim. Trishtohet nëse ne nuk duam, motra dhe vlezër. Zoti thot, po unë nuk të desha ty, thot. Po unë nuk të kam falur ty, thot. Po unë nuk kam bërë gjithçka për ty, thot. E meritonim, motra dhe vlezër, ne. Asnjë gjë nuk meritonim. Por dashuria e Perëndisë na i dha të gjitha këto gjëra. Dhe thot, bëuni imitues, shikoni motra dhe vlezër, si thot. Por jini të mirë dhe të mëshirshëm njëri me tjetrin, duke e falur njëri tjetrin, sikurse edhe Perëndia ju ka falur në Krishtin. Bëuni pra imitues të Perëndisë si bi shumë të dashur. Zoti ka bekuar këtë fjalë.